Përshëndetje të nderuar miq, mirë se keni ardhur në emisionin Glamour Zone këtë të mërkurshëm në ora 23 dhe jeni në ekranin e radio televizionit Ora. Më shikoni fjalë me dy gota shampanjë që do të thotë që Krameje është një njerëz shumë i dashur për ju. Sot kam zgjedhur në fakt një nga vajzat më simpatike, më të buzëqeshura dhe më të thjeshta të ekranit. Më shoqëron sot Sara Gjordeni. Faleminderit. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Po shumë e mirë gëzuar. Si po të duket? Ndryshe nga që më mësuar në për emisionet e tjera. Po, dollëm një qik nga studio, thamë, duhet bëjmë një gjë ndryshe. E, po, më rehatë, o? Shumë rehatë. Më rehatë, na prisin një gjithë këshumë me limuzinë, limuzinë, shampanjë, gjiro në për Tiranë. Po, që mund t'i ofrojmë më tepër unë të ftuarve? Oh, po, më tepër kur jetë ti këtu afër. Po, të dish edhe një gjë që i marrë me të mira kështu njërë si fillim, pastaj ka ca pyetje. Ka disa pyetje. I kam parë në formatin që bëjnë gjiro në rrjetet. Nuk e di pse mora këtë risk, domethënë, po okay. Do kalojmë mirë. Është vajzë pozitive, do kalojmë mirë. Tani në çm momentin e parë që të pash thash, është kjo Sara, s'është kjo Sara. Vetëm ndryshon. Domethënë je sigurisht i quaj un përgjithsisht vajzat që ndryshojnë kështu kameleon mode. Nga të vinë gjithë këto, do më mërzite shpejt me vetën apo çfarë? Oh, është pak edhe kjo. Domethënë, përpiqem që të ndryshoj sa më shpesh, jo sepse mërzitem vet. Po kam përshtypjen jam thjesht shumë kurioze. Dua të di se si dukem me flokë roz, prandaj disa nga fotot në Instagram janë me flokë roz, disa janë të kuqe, disa herë janë bjonde, zeza, sepse dua që kur kem një mosh pak më të madhe, mos shikoj mbrapa dhe teme si nuk e provova edhe këtë. Ti mua më kujton drejtoreshën time të imazhit. Son po të pyes po po drejtë historitë e mia tani. Elda është shumë e mirë. Elda, un kam qenë domender para një viti le të themi, kam qenë tipi person që nuk ndryshoja. I doja flokët drejt me vizë nën edhe mos më ngacmonte njerëj. Dhe më thoshte, "Tea të lutem ndryshoj. Tea të lutem çdo dy fije." Jo, më nuk dua më sa mirë me veten time. Në fund jam mbas 3-4 vitesh insistim unë shtova dy fije si përfundim dhe arsyeja pse ajo insistonte që unë mora vesh me vonesë dhe falenderoj shumë, ishte që tha, dëgjoj tha se ka njerëz ta që në moshën 20 vjeçare nuk eksperimentojnë. Po, është vërtet. Dhe shkojnë 40 dhe thon pse se më vonë. Po, dhe shkojnë 40 dhe thon pastaj pse se provova. Dhe e lesërm shikon dhe mua tha, do bësh një plak tha me flok jeshile tha, po provoj tani tha mos eksperimentosh atë. Ti do dalin nga shefi më vonë, po, po e di. Dhe që atyre unë kam ndryshuar që le të themi edhe të kuptoj maksimalisht. Po, po. Po kjo është, nuk është se mërzitem me veten. Tani ne mendojmë ndonjëherë edhe këtë pjesën që kur shohim një vajzë që ndryshon themi, po mos po e bëm për ndonjë djalë. Shko. Në rastin tim. Atëherë, ai që un jam në lidhje më ka parë si çam natyrale, nuk e kisha këtë. Po, nuk e kisha këtë. Tani si mbar, Sara është në një lidhje. Duke qenë se edhe po pyesin kohët e fundit dhe un isha pak njëherë ftoht, njëherë ngrohtë me këto reagime. Po, jam në një lidhje dhe ky djali normalisht më ka parë si jam në të vërtet. Edhe ishte ky djali që të pash tani? Por, jo, nuk e bëj për atë, bëj për veten, më shumë është ajo që të thash. Thjesht kam qef të shoh veten se si dukem të thash, një me flokë rozë, një me të kuqe ose. Më shpërqendrua vëmendja nga flokët. Po sa kohë bëhet bashkë? Në shkurt 3 vjet. Gjithë të vite? Gjithë të vite dhe ke mbajtur sekret? Po. Okej. Shumë do me thënë, shumë. Po pse ke zgjedhur që të mbash sekret? Është person publik, unë e pash, po për ju. Do të flasim këshu të më të një, po. Me zgocash. Atere, sigurisht kam pasur dhe një lidhje për para, kësa ishë kam tani. Ishte personaj publik dhe momentin që u bë publike e gjëja të gjitha vajzat të durën dhe nuk e di pse ndodh shumë shpesh ky fenomen që përgjithsisht nëse një djalë i ri del atje jashtë, le të themi jashtë dhe e shohin, nuk e di pse të gjitha shkojnë, shkruajnë, ngacmojnë. Jo se jam inferiore ndaj kësaj pjese, po jam munduar ta ruaj sepse edhe ai vet nuk është shumë person që ka qenë vëmendjen e të tjerëve. Edhe e kemi mbajtur pak sa. Ishtë mirë keni bërë, sepse ndodhë që në momentin që bëhet publike dhe lidhja, jo të gjithë të shikojnë me atë styrin që shpresoj që gjëja të ecë sa më mirë. Të shohim me një sy shumë negativ. Edhe në gjuhën popullore i themi plasi syri keq, po në fakt është energji negative që na rrethon, kështu që ke marr vendimin e duhur. Po ku jeni njohur?
O, tani, si është tash për ja, më vjen keq të them fëmijëve të mi për babai në kamion Instagram. Jo, s'ka problem, do të më kuptoshme sepse në rrjetet sociale, megjithatë e bukur ishte që ne ishim në shkollë, të dy bashkë shiheshim shumë shpesh sepse frekuentojmë të njëjtën ndeg në të njëjtin universitet. Shiheshim shumë shpesh dhe unë nuk e dija që në fakt ishte ai kur më shkruante sepse profilin e kishte të mbyllur. Unë nuk i kushtoja fare rëndësi, ktheja një përgjigje. Jo, i ktheja një përgjigje në 3-4 ditë dhe në fakt nuk e dija që ishte ai. Megjithatë kishim qelluar kaq shpesh në shkollë bashkë dhe kur e kam takuar për herë të parë kemi ndëndër të dy kështu që aty. Por që në rrjetet sociale, megjithatë rrjetet sociale janë ajo pjesë më e pakët e rutinës së lidhjes tonë tashmë, pavarësisht se jemi një orë aty. Kemi më shumë kontakt fizik gjatë ditës. Instagrami e bëri një punë të mirë, le ta themi. Po, më në fund. Po ti the përpara pak nuk dua që fëmijët e mi tani po planifikojnë. Po bëja shaka, po bëja shaka. Mos. Si do të mëvon? Po mendoja fustanin. Thash ç'a do vesh? Ç'a fustan do vesh në dasmën e starës? Mos e vrit, më thënë që ti je mirë, do ishte se si, kështu që vesh të duash. Po, jo, shiko, ata që më ndjekin ma kam bërë si pyetje shumë shpesh. Unë do doja shumë të isha një nën e re, po djali nuk është të njëjtës më atje. Do hapësirë maskullore, sot ti provoj gjithë tani, pastaj më vonë shohim. Nuk e kuptoj pse meshkujt janë gjithmonë kanë shumë frikë kur vjen puna që gjërat bëhen më serioze, sikur stepen pak ose ngadalsojnë. Jo, nuk kuptoj. Procesin. Unë kuptoj sepse gjatë gjithë jetës time shoqëria ime ka qenë vetëm me djem. Vetëm me djem, edhe në shkollë edhe nuk e di me femra, domethënë nuk përshtaten fare. Dhe kuptoj se kur rritesh me ata, edhe unë për shembull kur më bën mua bete dasme tani që jam sidomos 23 vjeç, më ka paniku, më ka sikleti, më ka të gjitha një story. Nuk kemi ndërmend të martohemi, ju lutem na lini rë. Tani ngacmove ti e para atë apo ai ty? O, po normal, e i mua, unë të thashë unë se ti as profilit se si kështë. Po jo, e di pse se, edhe kur kam intervistuar për shembull personazhe të tjerë, kanë ardhur dhe më kanë thënë, ishte ajo e para që më gacmoj dhe sikur po bëhet mod po, që gacmoj femra. Po, nuk është më tabu, do më thënë, më për para ka pasur shumë siklet që gocat gacmojnë apo të hidhin hapin e parë, se thonë, no, shikjo. Nuk e di pse ka ekzistuar, nuk e di pse ka ekzistuar kjo parajgjikim, po për mendimin tim, njësoj, është thjesht ndodhi në rastin tonë që ishte ai. Tani e ti më romantike apo është ai më romantik? Ua, nuk jemi të dy farë. Si e pësim bërë një gjallë këse lidhje më i motër, pa romanticitet në mes? O, nuk e di, ne jemi shumë shokë të mirë në rast parë. Jemi shumë shokë të mirë. Kalim shumë kohë bashkë dhe nuk e di se po bëjmë tani sikur jemi 20 vjeç dhe na ka ikur koha, po na duket sikur pas 3 viteve dhe ca gjëra të vogla fare, kështu sikur janë zbehur ca dhe kanë rëndësi gjëra të tjera më të mëdha. Kam dëgjuar një shprehje shumë të shëmtuar në fakt, që thotë mbas 3 vitesh zbehet dashuria. Jo. Një dashuria pa ajo lidhja, dëshira për të zgjuar çdo ditë me mesazhe, me telefonatën atij personi. Në nuk vërte? Pande, jo, as pak. Të pak të në rrasën tim nuk ndodhë këshu. Ne e ndihem lidhjen që bëhet me fort me kohën. Pa vërsi se nuk janë këto romanticizma, të që të tregohë. Se kjo varet nga tipi pas te. Ka erdhur momenti i zonës hot të emisionit Glamour Zone. Kam përgatitur një super gjë për tysh, një super pyetje. Talësh, qëfar është? Prit ndjekim siklën njerë. Pyetja ime për ty. Kundrejt cilës shumë parash do pozoje në ndo? Parash, dollarësh, eurosh, frangash? Cilën të duash? Do hajë specë nëse nuk përgjigjem, a? Po ti shifë e vetë. Okej. Duke ishë se e di që nuk do më japi njëri ajtë. Sepse ndoshta nuk i kanë. Këtë jonë. 10 milion euro, ndoshta. Fal, ti mendojnë që revista Playboy nuk ka 10 milion euro e ke seriosisht? Shiko, Playboy tani... Duhen për 10 milion euro ti do pozoj në ndo? Është pyetje që nuk e kisha menduar, po... Nuk besoj se, shiko, ka plazhe nudo, ka vende ku njerëzit dalin shumë hapur, nuk është më një tabu e madhe të pozosh nudo, kështu që. Kështu që stara për 10 milion euro. 10 milion euro, po, kush ka 10 milion euro, edhe një cover në revistë nuk ka problem. Ke ndonjë pyetje për mua apo ta heqim këtë? Ah, pyetje për ty. Si edhe moderatore prandaj. Atëherë dashur, do hash specin nëse nuk përgjigjesh? Po. Ka personazhe që ke pasur këtu tani tek vendi që jam unë?
Nuk e ke pasur dhe ai shef, ose kur ka dalë aty ke thonë, oh, më nëzi u jetën, kjo shushiku se më lodhë. Haje spesht sinister. Ok, me sinceritet. Ok, që t'ka lodhër pak, jo... Me sinceritet, jo, tëftuarit e mirë qënë shumë të mirë. Konfliktet, letë them, jo konflikte, nuk është punë për konflikt, po... Nuk është se më kam pëlqyer, kanë qenë njerëz që e kanë lënë për po dhe pastaj mund ta këndruar momentin e fundit. Këto janë njerëz jo korrektsin, domethënë unë nuk e toleroj dot në punë. E din vet ata, se po kaj këtë. E din ata patjetër. Po jo, s'kam problem, se unë hedh në Instagram i bëjë tag. E din ata kush jam, po që jo korrektsin në punë, domethënë është një gjë shumë e patolerueshme për mua, se kur unë them jemi në xhirime dhe kur dikush tenton të të prish punë momentin e fundit, ti nuk e se ta kesh simpati. Dhe ka të di çka për shembull që te kjo puna ime toleranca shumë e rëndësishme. Puna e mbritjes nuk është se kam një tolerancë të fitur. Unë jam shumë dokë, unë jam vëqëresh. Prandaj unë e kuptuam dhe nuk është se kam një tolerancë të stërvitur edhe puna ime kërkon pak tolerancë, që thash po mirë, s'ka gjëën tjetër, jo në momentin që ti tenton të më prishësh punë. Absolutisht, jo. Më tjerë së mërë të mirë kuptoj, ose të kesh ditë shka tjetër të mirë kuptoj, por kur do të vish dhe të më prishësh punë, atërre... Ajo këtë jetë në një bërcjap të vërtet, dhe mos o merë me të. Dere limuzinë së mbyllet, një herë për gjithmonë. Dolim nga pyetjet hot edhe unë përgjigja. Super, bravo, je shumë e mirë. Në aspektin profesional, se unë të kam, do me thënë, je eftuara ime parë që unë nuk e presë në mbëllëmbëll, po filloj direktit ato pyetje që fa këtë dashur. Pëpse me mua, moj? Nuk e di, më një gjitin me ty, nuk e di, është një lojkim je pa parë. Po kalim të aspekti profesional, realisht, më ka mërë mali të shofë në ekran. Realisht, realisht. Kur do të shojmë në ekran? Këndu një projekt, apo ndu një ofert? Duke që se unë punoja në televizionit cili unë bëllë, sa hapë mbëllë sy, do më thënë, pa asin loj lajmërimi dhe asin loj gjeje tjetër. Të gjitha projektet që unë në fakt i kisha lënë në radhë në pritje, nëse do merja këto projekte apo do vazhdoja punën atje ku isha, ngelen stand-by. Po, nuk mund të të presin për gjithmonë, kështu që mund të bëjti shka, flasim për televizionet të më dha, por nga viti tjetër, nga janari e tutje. E në vazhdim. Pa tjetër. Po që do të shumë në ekran, kjo është e sigur, të? E, së të nishe mendoj mund të të marrë dhe unë të më gjimnazia. A, më marrë? Do mërsh? Vjen? Më mërsh? Si më do vjen, është sa më në kalogi këto? Me knesi. Gëzuar. Cili nga meshkujt shqiptar, mendojnë që është më i pashmi, më seksi, më themi, si pas gustës të nda. Më i pashmi, më seksi. Nuk e di, nëse do mjepje 20 sekundat edhe isha në shtëpi aty në laptop dhe më kujtoj e dikush me një herë. Kemi, këngëtar, moderator. Nuk e di, Flori Kcana gjithmonë më është dukur shumë i pash. E ke parë për ball? Po. Po, fix. Se po e ke parë për ball, kemi konfirmimin e fundit. Më pëlqen. Nuk e ti, mua më pëlqen. Ke puthur dikën takimin e parë? Po. Vete para? Po. Vete para? Po, sepse ka ndodhur që ja ka marrë shpirtin duke e lënë të presi për të atakuar dhe di kam qenë bindur që... Jo, kam qenë bindur që do kisha diçka, kështu që po. Po. Nuk ka marrë shumë komplekse. Nuk e ke këtë tabu? Jo. Pastaj nëse të ndjenë zemra, ke fol me dikë e di që ju prej ditë shka pëse mos. Se e kërë ndeshur i gjithë që tjetës të nda? Dy herë në partë dhe, mos të kësha bërë. Sa do thëmë, do thëmë pëndohesh për ndo njërën? Po pa tjetër, shiko, nuk besu se ka një ishë nuk pëndohet për një lidhja, apo një kudion, zemrë të pëndohesh për ndeshur i gjithë tjetër. Po, më për para, po. Pse pëndohesh? Nuk përfundoj dhe ishë mirë. Mbari me sherë? Jo, asë njëherë nuk jam person që kam qef konfliktet me tjerët, asë të ndahem e konflikt, por në njëherë njërëzit nuk janë ështu si silën, ndryshojnë me kohën. Sa do thea mos në bare me trafti? A i të trafti t'ja po t'ja t'ja? O, e të mërshme! Mbaroj, ja, nuk t'pysë më, kjo është e fundit, nuk abuzoj më. Të gjithë trafsoj me njëherë moj. Në i... E marrin vesh, nuk e marrin vesh, t'je more vesh. Me shetë të nuk shkaktojnë në një dramë shumë të madhe, kështë që jam. E, nuk është, se pas ke vrarë shumë? Jo, jo. Ok, gjithë me të kishë, nuk e nga të vajza që shkove u përbale me tjetërën bërë skandalë, është të fare. Jo, sepse dishës kështë e fa tjetëra. Dikur shka bërë një zjedhe, nuk ka më rëndësipa ta e se shkoj unë. Dhe pyetja i me fundit për ty. Në qofë se
partneri ju do të të kërkonte që për atë të hiqe partneri aktual, po them meqense jam mirë bukur dhe do. Mm-hmm. Do të të kërkonte që për atë të hiqe dorë nga televizioni. Do hiqe? Zoti e di se sa herë në ditë e bën ai dhe është prapa ai i cili më solli deri tek dera i pashvet. Kështu që unë i them, jo zemër, nuk do vazhdoj më dhe pastaj them, shiko, fitova një audicionun, o? Kur, si, kur të fillosh, si është, ajo njerëz të mirë atje. Do me thënë që thell, ai ka pak atë xhelozinë ndaj vetes, po jo se do që të stopoj nga ëndrat e tua. Po, nëse do ma kërkonte, unë e kam shprehur edhe më përpara, nuk është se e kërkoj me ngulm televizionin apo famën, kështu që nuk do ta kisha edhe problem. Nuk do ta kisha problem. Sa besoj. Ishte një super knesi intervistën e ty.